Ministre Arsimit e Viskushi ka uruar njësje në vitit të ri akademik për studentët dhe pedagogët Në një mesaj në Facebook. Ajo thot se është mëse vedishme për pacartësi që kryon situata aktuale, por kjo nuk duhet të na trëmbë. Të dashur student dhe pedagog, nisim një vit akademik sfidue si cili vje në vazhdimësi e vitit kaluar që umbyllë me mja për përshka këtë pandemis COVID-19. Nërko që sfidat vazhdojnë të jenë të shumëta, duke që edhe këtë vit do të jeti pasakon dhe spakilet, jo vëtëm këtu por në të gjithë globin. Në këtë kuadrë, nga thëllësia zemrës duat ju uroj të gjithëve pa për e shtim, një vit akademik sa më të mbare të sukses Si Ministri e Arsimit, Sportit dhe Rinis, jam mëseve dishme për pa qërëci që kryon situata aktuale, por kjo nuk duhet të në trempë, për kundrezi, duhet të në japë forcë, shumë qëtësi e vendosëmëri, që edhe për gjatë këtiviti akademik të arri maksimumin. Komiteti ekspertve ka propusuar se fund me që të pak të në muajnë e parë mësimit të zhvillohet në distancë pra online në mënyrë që të frenohet për hapja më të ishme viruset. Gjë vendim as pak i letë kë, i imponuar nga e curia dhe dinamika pandemis, por që fatmirësisht i ka gjitur universitetet tona të përgatitura që më herët në mënyrë që mësim dhënja të njës dhe të zhvillohet pa ndërprerja. Nga takimet e realizuar e kohët e fundit me drejtuesit e universiteteve, Jam informuar që janë marrë të gjitha masat e nevojshme, që të kemi një nisje optimale në këtë fillim viti akademik. Më vjen mirë që gjdo universitet ka tashmë gati metodin e ti specifika të mësimit të kombinuar, si online, ashtu edhe në auditore, kur kjo të jetë mundur në respekt të plotë të masave të vendosura nga Ministri e Shëndecis dhe Mbrojtje Sociale. Në fund, një lutje për të gjithju, që në asë një moment të mos neglizhoni respektimin e masave anti-Covid. Kjo është vetëm mënyrë që ne ta kapërcejmë sa më lehtë këtë periudhë dhe të rikthehemi sa më parë normalitetit që të gjithë dëshirojmë. Suksese dhe shëndet të mirë për të gjithë. Pritë që e hëna dy nëntori që përkon me këtë fillim të vitit të ri akademik në disa qytetet të vëndit të shënot me protestat të studentve që kërkojnë rikthim në auditore.